Gjykata Kushtetuese është juridiko-politike. Bën politikë. A dim pse bën politikë? Është institucion I politik. ka parimin mos me Nuk bën mos me politikë, e nuk dëmtu bën dot. vendin, me me apliku praktikat më të mira, mos me çu vendin në gjendje të jashtëzakonshme të pakuptimta, absurde, mos me harxhu, mos me shpenzu e, thesarin, po menoj kasën e shtetit, gjykat, mos me mojt kontinuitetin e institucioneve, me qenë Po, në institucionet në rregull, detyrë, ato- sane. Gjykata kushtetuese jap edhe ka karakter politik neneve juridike. Se në interpretim, do më e ka vetë gjykata kushtetuese e ka atë. Se kemi, na kemi drejtë me pushtet, bre, fol, Matoshi, me pushtet, interpretu, Unë këtu po po e na shoh. shmallën vendime. Matoshi pret Matoshi zgjidhje pushtet kreative, është, Demhasaj pret zgjedhje, Hasan Papaj pret zgjedhje të A më fal të kushtim, me, konfirmohen. me zgjidhje kreative gjykatës kushtetuese o si, si përjashtoj zgjedhjet. Opsionin e- Zgjedhjet janë opsionale. Jo, opsionin, ne po flasim opsionin me njëhershëm. Absolutisht. Ako. Ti pret zgjedhje direkt, apo? Jo, unë këtë zgjidhjen kreative prej gjykatës kushtetuese, potencialisht mund të kemi zgjedhje prap në një afat të shkurtër, Po. nëse nuk arrin të Nëse nuk arrin ta ta kenë një Pa- pa një diskutim. një Jemi akord ka ose dojmë, jemi ka dojmë me bo gjykatën kushtetuese si galeri të arteve. Me bo naj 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 pikturë aty.